Çdo vit një numër i lartë të rinj shqiptar zgjedhin që të studiojnë në vendet perëndimore. Juliana Shalla, konsulente edukimi në Britaninë e Madhe, në një intervistë për Ora News tha se studimi po shfrytëzohet edhe si një mundësi punësimi i rregullt në vendin ku çështja e klandestinëve shqiptar është temë nxehtë politike. Ilegal të marri as akomodime ma, ka shumë vështirë, ka bërë shumë keq të pjesën që vinë të shenë ilegal, as për punësime nuk kanë drejt i gënë punojnë, sepse i gënë vëndë, do më thënë, regula, nuk du më jërës ilegal të. Pra, ajo mira është që kushtë dhe që të vinë të mendojnë mirë, faktën që ka rrugë të mira që vinë ma antë punësime dhe pësëbime, dhe se që kemi filluar kohë me tishko të funë që mërëme dhe me këto. Kjo ka njësë në fakt për eksajt studimeve, kemi pas student pa fund që marojnë shkollën këtu dhe duhet bëshin të shka që të qëndronin, edhe ne pas taj kemi jo ramë të kompanive të ndryshme që ofrojnë sponsorship, pra janë ata kompani që kanë lishenësën për të punësuj person tjetër. Edhe qëndronë studenti këtu tani, marë ato ka 3 ose 5 vjeqare, që është viza 3 ose 5 vjeqare, dhe me këta i mund jetojnë tu. Mas 5 vjeqare, është pasaj ka letat për hershme. Shë që nga kjo nisi kjo pjesa me kompani për punësime, dhe vinë dhe shumë tjerë nga Shqipëria, që kemi pas suksese, që vinë punojnë në construction, infermier, doktor, ka ullë e fushas. Edhe gogja kanë arritur shumë suksese shqiptarët, dhe jemi gjithmonë në më shumë krenar, ku i shohim në fushat të ndryshme, pra të hiqet ajo, si që po thonë gjithmonë për shqiptarët, gjëra shumë negative, pra kur shohë gjëra bukura me shqiptarët, kur do që është ndimi krenar, dhe gjithmonë shohim ose ndimëm një e tjetë, ku ka një dikush, një post që mund punësoj dhe të tjerë shqiptarë, ne kemi punësuese 4 vete janë punësu në një zyrë ligjore, vetëm për faktin që e dëgjoj se dikush kërkon punëtor, ne çojmë studentë shqiptarë pse jo, njerëz që janë të kualifikuar, edhe etatë dhe janë në sektore shumë të mira. Sa vjen e rritet numri për të ardhur për të punuar apo studiuar këtu, por ka të tjerë që duan marrin eksperjenca dhe të kthehen në Shqipëri të investojnë atje.